Fation Murati, pronari lokalit ku mbeti një i vrarë dhe u plagosën 5 personat të tjera shpallur në kërkim, pasi theu masën arestit shtëpiak të dhënë nga gjykata e Tiranës dhjetorin e kaluar. Në kontrollin e datës 7 mars, 33 vjeçari është konstatuar në banesë, por 5 ditë më vonë pas sulmi me armë në lokalin në pronësi të tij, policia nuk e ka gjetur më në banesë. Policia ka dyshime se Iriu mund të jetë larguar nga Kosova drejt Turqisë, duke shfrytzuar fundjavën për të kaluar përmes pikës kufitare të Morinës, pasi gjatë kësaj periudhe, kryesisht nuk ushtrohen kontrole për personat që kalojnë kufirin. Murati është arrestuar tetorin e kaluar për shkak se në një valixhe ku gjende një pistolet me numrin serial të fshirë, u konstatuan gjurmë gishtrimeve të 33 vjeçarit. Pistoleta u gjet bashkë me disa armë të tjera në një banesë në zonën e Farkës, që ishte marrë me qira nga shtetasi Kristian Gjinaj. Murati u arrestua për armbajtje pa leje, si pas vendimit e rekse Murati në masën e arrestit në Burg. Prokuroria siguroi vetëm një prov se Murati ishte person me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Në masën ekstreme ndaj tij, duhet të vazhdoni në masën e arrestit në Burg. Por 2 muaj më vonë, më 28 dhjetore, njëjta gjykatë zëvendësoi masën nga arrest në Burg në arrest shtëpiak. Sipas vendimit, edhe pse Murati paraqet rrezikshmëri shoqërore, prokuroria siguroi vetëm një provë kundër tij dhe nuk mund të vazhdojë të hetohet në masën ekstreme. Po kështu Murati paraqiti në gjykatë një dokument ku provonte se duhet të kujdesej për nënën e tij, të moshuar. Ky vendim nuk është ankimuar as nga prokuroria e Tiranës. Ndërsa në momentin e arrestimit Murati gjende në një automjet në shoqërinë e Indrit Dokles, emër i njohur për drejtësinë. Ky fundit njihet edhe për konfliktet që ka patur së fundmi me Ervis Martinajn, që sipas dëshmisë në Nureddin Dumanit, ka qenë i gatshëm të paguajë 500.000 euro për ekzekutimin e Dokles. Fation Murati është shoqëruar në polici edhe në lidhje me masakrën në Fushkruj, ku mbetën të vrarë Brilan Martinaj, Diklar Vata dhe Besmir Hoxha, por pas deklarimeve në polici është lënë i lirë, pasi hetuesit nuk kanë gjetur prova për përfshirjen e tij në këtë ngjarje. Murati rezulton gjithashtu i dënuar në Itali e Gjermani për trafikim të lëndëve narkotike, vjedhje të kryer në bashkëpunim, dhe për këtë prokuroria ka vënë në sekuestro disa pasuri, mes të cilave edhe lokali ku ndodhi masakra me një të vrarë 5 të plagosur në Don Bosco.